Desha të UPS se përmendet pak pare gjuhën Shqipe. Tash në fakt, komplet organizimet, jashtë afaljes namazeve, po flasim si besimi, shkronjave, apo gjithë shka dhe të bimet, ma thjeshta që mon, këtu në fakt flitet gjuha Shqipe. So po ndikon kjo të gjeneratat e reja, të fmit e shqiptarve të sitet po lindin këto, so po ndikon që ta përvetsojnë, që ta mësojnë gjuhën ma mirë, për dalim për fmive tjerë. Po, do më në gjdo aktivitet që bëtë këtë bëtë në gjuhën Shqipe. Dhe më mu për këtë arsye që dhe më hanë generatet e reja ta kuptojnë, ta përvetsojnë, ta mos ta harrojnë gjuhën antare. Pra kemi edhe një kultivim të vlerave komtare? Gjithësësi se po, dhe më kemi edhe atë një përherë dhe më festojmë 28 në dorin, festojnë tash edhe dhe më hanë në 17 shkurtin, ku mohën aktivitetet të ndryshme për t'i kujtu këto ngjarje historike. E gjithsesi se në çdo aktivitet, çdo tribunë që mbahet folet domthonë gjuha shqipe. Dhe jemi në përgatitje si për domthonë kemi kuadra të kualifikuara, kemi motra të cilat kanë domthonë studiu gjuhën shqipe në vendindje dhe ato jetojnë këtu ku kanë shprehë dëshirën domthonë me dhënë kontributin e tyre në këtë drejtim. Mashallah. Nga gjithë këto aktivitete të cilat i përmbledhet për neve, po na japni për me kuptuar që në fakt kjo nuk është vetë xhami, po një lloj institucioni që po ofron shumë çka. Prej aspektit fetar deri tek ai kulturor, relaksues e sportiv. Po, më së vërtetën, domthonë xhamiat në diaspor me xhamiat në vendlindje në Kosovë dallojnë, sepse xhamiat në vendlindje falet namazi dhe përfundojnë, dalin njerëz dhe shkojnë për aktivitetet e tyre të cilat i kanë. Kurse këto në diasporën, sidomos gjatë fund javës, domthon ka aktivitete për më të ndryshme. Në veçanti, domthon xhamit në diaspor e luajn rolin, mund të them lirish, sikur xhamia e pejgamberit alayhisalatu wassalam, ku ka halle, derte, probleme, gëzime, çdo gjë domthon sillet rreth xhamisë dhe në xhamie. Deri tek ato ku njerëzit udhëtar të rastit mbesin rrugë, ju ka humbur tollat, kanë mbetur pa tolla, nuk dinë si më shku më tutje, e dinë se është një xhami, vijnë këtu, kërkojnë ndihmë, i ndihmojnë domthonë që udhëtimin ta vazhdojmë më tutje. Kemi raste ku edhe i ofrojmë domthonë mundësinë këtu me flajtën, një natë, dy natë, derisa të bën zgjidhje. Domthonë në fakt çdo aktivitet jetës zhvillohet këtu në xhami.